Tani flasim për Superkupën e Shqipërisë ndërmjet Tiranës dhe Vllaznisë, e cila do të zhvillohet sonte në mbrëmje, duke nisur nga ora 19:00 në stadiumin kombëtar Air Albania. Zoti Patushi, për herë të parë Superkupa e Shqipërisë zhvillohet në këtë periudhë. Ju si e shihni këtë takim? Drilon, të dy ekipet besoj që kanë pas kohën e mjaftueshme që ta përgatitin ndeshjen dhe ka një pauzë mjaftueshme nga kampionati botëror që t'jen ose të dhurojnë spektaklin e munguar nga çka që ja. Por premtoj që t'jetë një 90 minutë që këta kanë bërë gjithmonë, kanë dhuruar spektaklin, besoj që të dy ekipet vinë shumë mirë, kanë pas një pjesë dëmtimesh që i kanë rikuperuar dhe të dyja kampet unë me sa kemi informacionin dhe nga mene dhe nga ju shtypi, unë besoj që janë të kompletuar. Uroj që tjetë një 90 minutë që mirë. Zoti Patushi, ju keni luajtur edhe me Tiranën edhe me Vllaznin, një njëni mirë të dy mentalitetet. Si keni parë në këtë sezon? Po të them drejtën, si asë njëherë tjetër është zhvillohet finalja Superkupës. Por këtë sezon të dy ekipet, sidomos Vllaznia, tani vjen në rritje, kurse Tirana vjen si kampione, unë besoj që të dyja ekipet kanë bërë shumë mirë, deri në momentin kur u ndërprej kampionati, është kjo pauza që për mendimin tim të dyja ekipet kanë pasur lojtarë të dëmtuar, por kanë bërë mirë dhe janë me merit aty ku janë dhe rivalizojnë njëra tjetrën për titullin kampion. Por asnjëherë kjo finale Superkupe nuk ka ndodhur që të zhvillohet në këtë kohë. Besoj që do të jetë një 90 minutë që mirë për të dyja kampet. Sa do të ndikoj kjo ndeshje, sigurisht trofeu është rëndësishëm, gjithë duan të fitojnë trofet, por do të ketë rëndësi edhe për vazhdimin e garës për kampionatin. Sa mendon se do të ndikoj kjo ndeshje? Drilon, unë nuk besoj që të ndikoj, sepse po ta marrësh është thjesht një stimul ose një kupë e ardhur në arkiv të dy aktuveve, por është një test për fillimin e kampionatit, është një test muskush për të dyja ekipet që do rivalizojnë njëra tjetrën bashkë me Partizanin për drejt titullit kampion. Besoj që të dyja ekipeve u bën shumë mirë ky test, sepse vim nga pauza dhe aty sot do shikojmë muskujt e të dyja ekipeve se si do të jenë fush. Urojmë që tona kanë duruar gjithmonë spektakël, të jetë një spektakël këtu 90 minutë në Air Albania. Duket sigur gara për titull në këtë moment është mes tre skuadra, Tirana, Partizani, por edhe Vllaznia. Ndërkohë kemi edhe Erzenin surprizë. Si e ke parë pjesën e parë të kampionatit? Çfarë të ka surprizuar më tepër dhe si e sheh vazhdimin? Them drejtën, Erzeni ka surprizuar gjithë. Të të shikosh në një rekord se si erdhën dhe se si u montua ekipi ose se si unë besoj që si asnjëherë tjetër ose një çmendurie e kampionatit. Por shpresoj të jetë si fillimi sezonit, tjetë edhe rruga drejt mbarimit, sepse kampionati është gjatë, rruga është gjatë, tani fillojnë ndeshjet kampionati, kanë ndeshjet më kurtë shtunë dhe besoj që ai që do të ketë kontingentin e duhur dhe do të ketë, mund themi, edhe ekipin rezervë që duhet ta ketë shumë të mirë, besoj që do të jetë në rrugën e duhur. Erzenit i uroj, sepse ka bërë një fillim sezonit jashtëzakonshëm deri në ndërprerjen e kampionatit dhe uroj të jetë tjetë me këmë tonë. Kjo ndërperje edhe një pyetje fundit. Si do ndikoj tek skuadra, sepse disa skuadra kishë një formë të shkëllqyre, por disa tjera ishin pozita tepër të vështira në klasifikim? Po tani, Drilon, një pjesë mire e ekipeve kam bërë afrime të shumëta. Nga Partizani, nga Tirana, nga Vllaznia, qytet Erzeni, një mund themi një dyndje lojtarës. Dhe besoj me kalimin e kohës, ata duhet përshtaten dhe të marrin më të mirën të grupit të tarve që kam. Unë besoj që u bënë mirë, sepse sa më shumë kohë të kalojë dhe përshtatja e harmonizimin me njëri tjetrin është shumë e mirë, dhe besoj kanë pas kohën e durë që mos t'ja lemë më fajnë kohës, ose të ardhurit që kanë ardhur që duham dhe pa kohë duham. Unë besoj që ka kaluar 4-5 muajt, besoj gjdo sportiv, dhe gjdo individ mund përshtatet shumë mirë me 4-5 muajt dhe ai klub mund t'i marrë më të mirë. Uroj që ky grup lojtarësh që gjithë kanë afruar t'jenë përshtatur dhe mund t'u marrë më të mirë. Dhe mos, jo të qajemi gjithmonë të ajo që nuk patëm kohën e durë dhe lojtarët nuk u përshtatet. Besoj që e kam pas kohën e durë dhe duhet t'japin maksimumin.
Kënaqësi ju kemi në Sport Magazin. Dhe juve drejtoj.